në rikthyer në pjesën e tretë të programit dhe siç e tham në fillim do të flasim për këshilla, kështu që na pëlqen shumë të flasim për shëndetin, por sot kemi diçka më specifike. Do flasim për hernjet fiskale, për hernjet diskale, ju dini shumë mirë që është një problematikë që prek shumë njerëz, me thënë të drejtën, dhe fatkeqësisht, por gjithmonë janë ato pyetjet e mëdha, siç e thash edhe në fillim programit, që nëse mund të kurohet, a përsëritet dhe mbi të gjitha fizioterapia. Sa eksakt, dhe sa e rëndësishme është në këtë pjesë, pra në kurimin apo apo në shërimin, unë ndyshoj tek shërimi, por gjithsesi do t'i shpjegojmë që të gjitha me mjekun që kemi të ftuar ditën e sotme, me ekspertin më sakt, se mjek, praktikisht mjek ekspert, po ndonjëherë mundohemi që t'jemi të sakt edhe me terminologjinë. Do thoni ju që pse zgjodhëm këtë temë ditën e sotme? Nuk vuajmë ne nga hernit akoma. Jo, ne jo, po ka shumë njerëz që. Po, predispozitat e mia janë se me sa di un pesha është një gjë e cila e ndihmon shumë shfaqjen e hernjës, por detajet i ndjekim në momentin e klipit, si mendon? Patjetër. Pastaj me doktorin në studio sqarojmë gjithçka. I ndjekim. Hernia diskale është një nga shqetësimet kryesore për sa i përket dhimbjeve lumbare. Midis dy vertebrave të shtyllës kurrizore ndodhet një kërci në formë disku që ndalon furkimin e sipërfaqeve kockore mes vertebrash, siguron elasticitetin, lehtëson lëvizjen dhe bën shpërndarjen e peshës së shtyllës. Kur ky disk prej kërcit dëmtohet, humbet formën e tij normale dhe del nga vendi, duke shtypur kështu rrënjët e nervave që fillojnë pikërisht nga trupat e vertebrave. Shkaku kryesor i hernjës diskale në shumicën e rasteve është ngritja e peshave të rënda i hedhjes apo një sforcim fizik i pakontrolluar. Simptoma e parë dhe më tipike për këtë sëmundje janë dhimbjet e forta të kolonës kurrizore, të cilat sipas agravimit të sëmundjes mund të shpërndahen edhe në ekstremitetin e trupit të njeriut. Në fazën e parë në shumë të rasteve këshillohet një pushtim fizik dhe kura me ilaçes, si dhe fizioterapi. Një nga mënyrat më të suksesshme që kanë dhënë rezultate në lehtësimin e dhimbjeve është bërja masazheve me vaj dhe akull. Megjithatë, nëse sëmundja nuk kurohet me metodat më sipërme, një konsultim i dytë me mjekun do të ishte kurdoherë i rëndësishëm, pasi ju mund të jeni në fazën kur ndërhyrja me operacion mund të jetë i paevitueshëm. Okej, besoj. Mirëmëngjes, doktor. Mirëmëngjes, doktor. Doktor Endrit Mone, fizioterapist në Spitalin e Traumës në Tiranë, në kryeqytetin tonë të dashur dhe të vetëm që kemi në shqiptar. Faleminderit që jeni sot në program, edhe shpresoj të iluminojmë pak shikuesit që kanë probleme të tilla. Faleminderit juve për temën e zgjedhur, sepse është në shërbim të shumë pacientëve, le të themi, ose shumë personave të cilët nuk e kanë informacionet e duhur. Po ka shumë njerëz që vuajnë sa doja të pyesja të beton. Ka shumë njerëz që vuajnë nga dhimbjet e shpinës, ku përfshihet ne të njohim gjithë vjetëm hernjen diskale. Po ndërkohë para se të shkojmë te hernja diskale ka disa shenja që trupi na jep, ka disa dhimbje. Ka disa shenja të cilat trupi na jep dhe ne duhet të jemi koshient që të shkojmë në hapin e parë të doktorit pa e lënë gjëra të agravohen. Janë dhimbja, bllokimi në mëngjes, mpirjet, janë rëndesa të cilat të shoqërojnë përgjatë gjithë ditës, por ne vazhdojmë të kryejmë aktivitete, deri në një moment caktuar kur vendosim të shkojmë te mjeku dhe pastaj ndoshta edhe situata nuk është nën kontroll. Kjo është. Këto janë disa nga shenjat. Shenjat e para të cilët vetë njerëzit ndjejnë është dhimbja që na shkon tek mjeku të gjithë. Okej, po janë këto shenja janë domosdoshmërisht që të çojnë drejt hernjës diskale apo ka edhe patologji të tjera? Jo, këto janë shenjat të përgjithshme ku kolona vuan nga shumë patologji, por hernia diskale në vetvete ka disa faza para se të shkojë te herniat që cilën ne njohim. Ah, okay. Dhe para se të shkojmë deri te hernia e cila mund të trajtohet në shumicën e rasteve me kirurgji, ka disa shenja të tjera, ka disa hapa të cilat duhet të trajtohen hap pas hapi dhe në mënyrën e duhur. Siç janë dhimbjet e para dhe ne duhet të shkojmë tek mjeku për të kuptuar se cila është origjina e këtyre dhimbjeve. Për të kuptuar nëse kemi një problem serioz apo është diçka që lën kalimtare të cilët ne duhet të ushtrojmë kujdes në përditshmëri. Dhe nëse futemi pastaj për ta shpjeguar akoma më në detaj, hernia është dalja e diskut që ne të gjithë e dimë në këtë mënyrë. Por para se të shkojmë te dalja e diskut është inflamacioni i diskut,
është dhe dalja gjysmë e diskut. Këto janë 2-3 gradët e para para se të shkojmë drejt hernën. Ndërsa 2 gradët e para trajtohen me gjimnastik, me fizioterapi, me regjim dhe me disa këshilla të përgjithshme nga pjesa e mjekut, është pjesa e tretë e cila është hernia dhe dalja totale e diskut nga vendi i tij, që na shkakton pastaj probleme të tjera si janë pirjet, pamundësia për të hecur çalimi, pamundësia për të ngritur peshë, pamundësia për të qenë efektiv në jetën e përditshme, e cila mund trajtohet pastaj me kirurgji. Na trembe që jo, nuk është diçka për të tremur, thjesht duhet të jemi të kujdesshëm para se të mos i lëmë gjërat të shkojnë aty. Pak më parë po flisje për pjesën profesionet cilat janë më të rrezikuara, janë ulë, qirimi para kompjuterit, shoferët e kamioneve, të cilët bëjnë rrugë gjata dhe tronditse, janë ata të cilët janë deri diku obez dhe vuajn diska në peshë. Jo, ta bërëm shesë sepse pak më parë e the janë predispozuar për ta pasur. E di kjo është vërtet. Janë profesione të cilat kanë lëvizje të përhershme, siç ata që shtrojnë pllaka ose gjëra të tilla. Profesione, ose më saktë çdo profesion ka rrezikshmërinë e vet, por duhet të jemi të kujdesshëm në bërjen e lëvizjeve dhe mos të shkojmë deri atje. Pastaj vetvetiu kolona në kalimin e viteve pëson ndryshime, e humb fleksibilitetin e vet, humb tonusin e muskujve, humb tonusin muskular të cilat rrethohet dhe pastaj fillon në një fazë degenerative të cilat mund të shkaktohet me kalimin e kohës jo detyrimisht nga pjesa e profesionit. Jo, ne me jemi këtu tek pjesa e shkaktarëve, ne kemi një tabelë do t'i marrim me radhë shkaktarët të gjithë shikuesit që janë duan ndjekur këto momente të fokusohen mirë edhe të kuptojnë se çfarë janë shkaqet që na çojnë drejt kësaj sëmundje që me thënë të drejtën, pavarësisht që ne mundohemi gjithmonë në studio të zbusim pak ta zhdramatizojmë pak, është shumë problematike, realisht, dhe të pengon në zhvillimin e jetës të ndër. Jetës normale. Absolutisht që po. Kemi dhe tabelën dhe unë dua që ti komentojmë në këto momente bashkë në studia, të kjanë shkaktarët e hernjes diskale. Ngritja e peshave të rënda, ti e the. Është një ndër arsye cilë mund të shkaktoj dhimje, po e detyrimisht hernje. E cilë pastaj duhet gjykuar në vazhdimësi se sa e rrezikshme është. Okej, okay, dopsimi i disjeve të shtyllës kurrizore. Ky është problemi kryesor. Ky është problemi kryesor i cili ndodh pjesë herë. Nëse ajo që tham pak më parë, është mosha më e prekur që është ndërmjet 35, 55, 60 vjeç, cilët janë edhe personat më aktiv. Dhe ata cilët janë më aktiv janë më të predispozuar për të pësuar dëmtime të shtyllës kurrizore. Vetvetiu disku humb një sasi të lëngjeve të tij dhe bëhet më rigid dhe më i kollaj i shtypshëm nga pjesa e vertebrave dhe pastaj është një problem mekanik i cili mund të ndodhë gjithkujt, por thjesht duhet të jemi të kujdesshëm. Kështu që humbja e elasticitetit të diskut është problemi kryesor që na vjen hernia. Pozicioni i qëndrimit, tani shumë është folur për këtë gjë. Pozicioni i qëndrimit mund të na dëmtojë në dhimbjet muskulare, mund të na dëmtojë në jetën tonë të përditshme, po jo detyrimisht mund të shkaktojë hernie. Një person i cili, siç jeni ju tani, që jeni në një pozicion deri diku të gabuar, nuk do të thotë që kjo mund të shkaktojë, jo, kjo nuk do të thotë që mund të shkaktojë hernie diskale. Mund të themë një person, siç tham, profesionet që janë detyruar të bëjnë një profesion për shumë vite dhe në një veprimtari për kohë të gjatë pa e ditur dhe në mënyrë të pavullnetshme mund të shkaktoj dhimbje të muskulaturës, e cila pastaj dobësim të muskulaturës, e cila pastaj rrezikon daljen e diskut. Por jo detyrimisht një qëndrim për një periudhë, një javore, dy javore mund të shkaktoj hernie diskale. Thjesht duhet po e cilësoj disa herë sepse ne gjithmonë themi kam dhimbje shpine, kam hernie diskale, kam dhimbje qafe, kam hernie diskale. Nuk është korrekte kjo gjë. Ka ekzaminime para se të shkojmë atje, ka vizita para se të shkojmë tek dhënia e saktë e diagnozës. Dhe kjo ngatrimi i kësaj gjëje shpeshherë i trëm, siç u trëm edhe ti tani, ka shumë pacientë cilët vinë të merakosur dhe kanë bërë analiza, kanë bërë probleme, kanë bërë gjithë analizat edhe konsultat e zemrës, kanë bërë analizat e organeve të tjera, të cilët nuk kanë lidhje me atë problemin real të cilët ata kanë. Sepse thjesht merakosen në një ditë caktuar që kjo gjë e vuan dhe vjen aty për të bërë diagnozën e caktuar edhe të dur, por duhet me kuptu që pjesa e hernie diskale është tjetër gjë dhe dhimbjet e tjera janë të tjera gjë. Shohim një tjetër nga lista, një tjetër shkaktar fajtor për hernien diskale. Kjo sëmundje e cila realisht është shumë e bezdishme, dobësia e muskujve dhe pesha rëndtropore që ajo që sapo thënë, dobësia, le ta themi në këtë mënyrë, Alban. Pjesa e vertebrave e kolonës, sepse ne njohim vetëm hernien diskale ose më saktë shumica njohim vetëm hernien diskale që ndodh në fund shpinë. Po. Gjithë kolona është e prekur. Që nga pjesa e qafës aty, ë? Është që nga pjesa e qafës deri në pjesën e fundshpinës. Mund të ndodhë hernie diskale. Hernie diskale është dalje e diskut dhe jo detyrimisht mund ndodhë në fundshpinë. Mund ndodhë në pjesën torakale, mund ndodhë në pjesën cervikale. Por pjesa cervikale e qafës dhe pjesa e fundshpinës janë dy zonat
që kanë stresin më të madh muskulor gjatë gjithë ditës. Qafa është mobile, është shumë e lëvizshme, ashtu edhe shpina që mban gjithë pjesën e trupit. Kështu që këto janë dy zonat më të prekura, pjesa e qafas dhe pjesa e fundshpinës, por mund ndodhi edhe në mes në pjesën torakale si pasojë një aksidenti, si pasojë e një traume para, si pasojë një patologjie tjetër, sepse hernia diskale nuk mund të shkaktohet vetëm nga këto gjëra që thënë humbja e forcisë muskulare, ngritja e peshave gjithë, por mund të jetë si pasojë, mund të jetë pasojë dytësore, si pasojë një aksidenti të shkaktuar komër para. Ka bërë një lëvizje të gabuar dhe mund të shfaqet shumë komë më mbrapa. Domethënë, marrim thjesht vetëm për një rast aksidenti. Jo, më që e përmendë këtë sepse në listimin tek tabela që ne kishim ishin edhe dy që janë lëvizjet e pakontrolluara, edhe të shpejta. Një lëvizje e pakontrolluar do të thotë që nuk e kemi forcë muskulare që ne ta kontrollojmë. Në vetvete. Kështu që një lëvizje e pakontrolluar do të thotë që ne kemi pas një problem më parë dhe mund të jetë një lëvizje pa forcë në dur muskulare që të mbaj pjesën e kolonës, atë që nisi të thosha pak më parë, humbja e dobësisë muskulare. Pjesa e kolonës në mes të vertebrave vendosur disjet dhe rreth tyre kanë nerva të cilat neve mund ndjejnë ndjeshmëritë e shenjave të para dhe më pas janë pjesa muskulare. Në momentin që muskujt e kanë humbur tonusin e tyre, në momentin që muskujt janë të dobët, këta janë në rrezik. Le të themi në gjuhën që ta kuptojnë të gjithë. Në momentin që muskulatura ka një farë fortësie, ka një farë që ta mbaj stabil pjesën e kolonës, krijon një farë barriere që të bëjë ose një farë amortizimi ndaj traumave të jashtme që të pësojë pjesën e hernies apo dëmtimit të disjeve. Okej, shumë e qartë dhe e kuptueshme. Si s'jam bërë doktor? Më mirë. Më mirë, okej. Gjithë se cilit duhet të jetë doktori vetvetes. Por, atë që më fiksoj me ju pak më parë, ne gabojmë, ose më saktë popullësia shqiptare, le të themi, ka një njohuri të pakët drejt kësaj gjëje, ose kalon direkt në diagnozë cila është e gabuar, ose shkojnë në një kohë jo të përshtatshme të pjesa mjekut. Dhe kjo mos shkuarje në kohën e duhur të pjesa mjekut mund të sjellë shumë shumë problematika. Neglizhimi zakonisht. Dhe për të futur më në detaje pastaj, nëse më lejoni, është pjesa e mjekut ortoped ose neurokirurg që duhet kur i vizitën për të parë nëse kemi humbje tonus muskular, kemi mpirje të gjymtyrëve, kemi çalim apo kemi marrje mendës nëse e kemi në zonën cervikale. Dhe më pas jepet ekzaminimet e duhura ku ne mund të caktojmë nëse është hernie apo janë ato dy gradat e para. Dhe kjo është vetëm rezonanca magnetike, të cilët mund ta shprehë qartë nivelin e dëmtimit. Grafia tregon sepse shumë veta vinë me grafia thotë kam hernie diskale. Grafia tregon një pamje të qartë të vendosur të pjesës së vertebrave, por nuk tregon të gjithë materialin e brendshëm, siç është pjesa e nukleusit pulpoz apo nervave apo fijeve muskulare për bërjen e shtyllës kurrizore. Kjo gjë nuk tregohet në grafi. Të jep thjesht një pamje të qartë të pjesës vendosjes vertebra dhe ti mund të hamendsosh një lloj trajtimi apo një lloj diagnoze. Ndërsa rezonanca magnetike është ajo që dallon më në detaje dhe të jep diagnozën e qartë. Dhe është mjeku neurokirurg i cili pastaj duhet vendosi nëse është periudha e cilës duhet bëjmë një regjim shtrati, është periudha në cilën ne duhet shkojmë te drejt fizioterapistit për të rimëkëmbur këtë dhimbje ose këtë person i cili nuk mund të kryej aktivitetet e veta ditore, apo ka nevojë për një trajtim kirurgjikal. Po mirë, nga ndryshon në rast se do të kemi që nuk kemi deri në atë fazën që duhet të shkojmë të operohemi. Nga ndryshon fizioterapisti nga ai që mund të bëjë masazh për shembull. Masazhi është një shkontraktim i muskulaturës dhe mbyllim terminologjinë aq për ta kuptuar gjithë. Pjesa e fizioterapistit nuk merret vetëm atë. Fizioterapisti, figura e fizioterapistit është rritur mjaftueshëm në këto vitet e fundit, sidomos edhe në Shqipëri sepse më parë, ku më parë duhet se zbën një përshkrim i mjekut për të ardhur te fizioterapisti, tani pacientët vinë vetë te fizioterapisti për të bërë. Fizioterapisti është në gjendër mund të japë një diagnozë, por gjithmonë në përshkrimin e një mjeku që është neurokirurg apo ortopedi, për të vendosur më në detaje planin ushtrimor apo planin e rimëkëmbës, bën rehabilitimin e problematikës. Mundohet të bëj testet e cilat ti duhet shikosh nëse kemi humbje force, kemi humbje ndjeshmërie, mundohet të bëj vlerësimin e përgjithshëm postural në tilla raste dhe të bëj një program ushtrimor. Fizioterapisti qëndron me ty nga dita e parë e vizitës deri në ditën e fundit kur ti je mirëkëmbë. Mjeku sigurisht bën diagnozën, bën përshkrimin e vet dhe është ai i cili duhet të japi gjërat. Një lidhje e ngushtë ndërmjet mjekut dhe fizioterapistit do jetë rezultat shumë herë më i madh. Por ndryshon pjesa e masazhit, të cilët folën pak më parë, masazh me vaj apo me aku. Në momentin që ne kemi dëmtim, muskulatura absolutisht dëmtohet dhe masazhi është një pjesë e terapisë të cilët ne bëjmë.
por nuk do të thotë që masazh, edhe masazh nga persona të kualifikuar, kjo është shumë e rëndësishme. Sepse nëse ne kemi një dhimbje cilën ne nuk e kemi një diagnozë, e ta bën familjari jot apo dikush tjetër, mos harrojmë që mund të bëjmë edhe dëme. Patjetër. Mund të shtohet dhimbja. S'të pyeta në fakt, kush janë më shumë të prirur për të patur hernie, për të shkaktuar ose për të si bie, mor, si thuhet, për të patur për të pasur këtë lëvizje. Po, meshkujt apo fëmijët shumë? Se më humbi filli, janë meshkujt apo femrat, nuk më humbi filli, po thjesht po mundohesha të gjeja fjalën e duhur. Se e di që e merrni pastaj e bëni lajmi ku di unë edhe se shko skandal është nga gazetarët nëpër studio, prandaj këto kohë të fundit. Okej. Më të mund të themi që janë meshkujt, për vetëm arsye sepse kanë punë fizike më të rënda, sepse femrat rrin më shumë se ç'duhet në timon si thash. Po nuk ka një prirje gjenetike. Ka një përqindje shumë të vogël gjenetike kjo gjë. Mosha cilët sapo thash pak më parë është shumë rëndësishme, që është ndërmjet 35, 55, 60, sepse është mosha ku cilën ne jemi më aktiv, dhe femrat cilët mund ta vuajm postpartum ose gjatë shtatzanis, ose pas shtatzanis, është diçka cilën ka shumë femra që e vuajnë, sepse shtohet një barë prej disa kilesh. Shtohet pa kilogram. Dhe kolona e vuajnë. Okej, shtohet shumë kilogram. Pak, me thotë të drejtën, po gjithës si, kjo është që tjetër. Ndarim e pak të trajtimet e fizioterapisë, ma ditë kemi edhe disa ushtrimet të cilat do i komentojmë pak bashkë, se dua të di se sa të rëndësishme janë ushtrimet, se ndo njëherë i bëjmë vetë në shpi, shojmë ca video në internet, në YouTube, ku di unë, edhe fillojmë i të bëjmë, okej, po i bëjmë unë. Fizioterapisë logjika të çon tek ajo që thënë ti, duhet jemi mjek të vetës, bëhemi fizioterapist të vetës, bëjmë mirë? Jo, kam mirë për këtë gjëra. Bëjmë edhe gabim. Bëjmë mirë në momentin që dikush ti ka instruktuar se si duhem bër, edhe periudha që cilë duhet bër, dhe bëjmë gabim në momentin që nuk marrimi këshill të duhur. Që bëjmë ja për shembull. Sepse ne di, më fal, ne disa ushtrime joge apo disa ushtrime palestre mund t'i bëjmë gabim, jo më pastaj kur vjen puna për të shëndetit, që joga, noti, palestra, ashtu dhe fizioterapia janë të gjitha të këshillueshme. Por problematika është ne nuk dimë nëse kjo dhimbje është akute apo është kronike, nuk dimë nëse kjo dhimbje. Do të ne kemi një diagnozë specifike për të bërë ato ushtrime apo jo. Ka disa ushtrime të cilët janë të kundërindikuara, sepse hernia duhet parë nëse del jashtë nga ana e përparme apo del nga ana e mbrapsme, dhe ne mund të bëjmë veprimin gabim të cilët na shtohet më tepër dhimbja. Pse është ndryshe të thonë edhe absolutisht ushtrimet janë të ndryshme edhe ndikon nga mënyra e hernies, prandaj janë ekzaminimet dhe vlerësimi i specialistit për të dhënë dhe problematikën edhe mënyrën e trajtimit. Në momentin që ne bëjmë ushtrimet, këto ushtrime duhet parë fazat cilë duhen bërë. Të gjithë shohin ushtrimin nëpër internetit apo YouTube-it dhe mundohet të imitojnë. Pa e pasur një diagnozë, pa e ditur se nga si vjen dhimbja. Kështu që pikë së parë duhet gjetur origjina e dhimbjes dhe trajtohet origjina e dhimbjes, sepse mund të trajtohesh pasojat pa trajtuar pjesën e origjinës. Dhe mënyra e ushtrimeve, të paktën nëse ti vjen në një klinikë fizioterapie dhe mundohesh të bësh një trajtim, ajo zgjat minimalisht diçka të 2 javë. Dhe ky 2 javësh nuk është ushtrime nga dita e parë deri në ditën e fundit. Në momentin që ndodh trauma, në momentin që ndodh hernia diskale, krijohet inflamacion. Dhe në momentin që krijohet inflamacion, duhet ulim nivelin e dhimbjes dhe pastaj fillojmë pjesën e ushtrimeve. Nuk mund të bëjmë dot ushtrime me nivel dhimbje. Sepse shtohet dhimbje, i bëjmë gabim, kompensojmë me mënyra tjera dhe na shtohen akoma më shumë problematikat. Kjo që pjesa e fizioterapisë është dhe pjesa e aparaturave, të cilat nuk është vetëm aparatura, absolutisht, sepse ka dhe një mendim të gabuar në këtë pjesë, por pjesa e aparaturave dhe mënyra e stretching, zgjatjes muskulare, sepse thamë që e humb fleksibilitetin pjesa e kolonës, kjo që duhet të jemi sa më tepër fleksibël, qoftë pjesa e muskujve, qoftë pjesa e kolonës, dhe pastaj mund të bëjmë ushtrime të cilat na ndihmojnë në përforcimin muskular të krijojnë atë barrierën që folëm pak më parë. Doktor, kur e shërojmë për shembull, duhet të kemi parasysh disa këshilla për ta mbajtur nën kontroll këtë gjendje, sepse mund të përsëritet, po themi. Ka gjasi për të... Problema është problem mekanik. Në momentin se si ti e trajton, ashtu do të reagojë. Në momentin që ti rri për një kohë gjatë ulur, do reagojë ndryshe. Nëse ti shton apo humb peshë në një periudhë shumë të shpejtë, normalisht do reagojë ndryshe sepse kolona nuk mund ta përballojë, nuk është e përgatitur. Kështu që këshillat janë ato të cilat gjithkush vetvetiu i di, por sepse i përsëritem, absolutisht nuk bëjmë kurfar asnjëherë gabim. Kujdes ngritja e pesha, aty pashmë pak disa mënyra të ngritjeve pesha, gabim edhe mënyrën e duhur. Mënyra tek gratë të cilat janë shtëpiake, hekurosja, është një pozicion i cili mund të dhëmbi, mund të shkaktojë dhimbje. Ngritja e peshave, rregullimi i perdeve, janë zgjatje të pakontrolluara dhe një muskulaturë të papërgatitur. Domethënë, ka disa gjëra që bëhen gabim në jetën e përditshme pa e ditur dhe pastaj vjen deri tek ajo dhimbja. Doktor, do hedhim pak bashkë në këto momente pak dritë në disa mite të cilat përdoren në jargon në përgjithësi për sa i përket hernies diskale. Do t'i themi pyetjet, ti do na thuash është mit apo është e vërtetë. Për shembull, 90% e të sëmurëve shërohen me fizioterapi, thuhet.
sa e vërtet është? Mund të them që është 90% e vërtet. 90% e vërtet. 90% e vërtet, ha? Sepse, ka raste kur hernia duhet operuar dhe nuk mund të diskutojmë atë pjesë. Okej. Okej. Dhimbjet duhet të kalojnë brenda 6 muajve. Nëse dhimbjet zgjasin më tepër se 3 apo 6 muaj, janë dhimbje kronike dhe duhet parë origjina e vërtet se nga vjen dhe duhet trajtuar ashtu siç duhet. Dhimbjet mund të kalojnë brenda 2 javësh, mund të kalojnë brenda 1 muaj dhe ti je në kthyer në aktivitetin tënd, ndoshta më mirë se ç'ishe. Por nuk është e çuditshme sepse thashë një problem mekanik që mund të rikthehet, por brenda 6 muajve është një periudhë shumë e gjatë. Duhet të ikin më shpejt. Më shpejt se kaq. Okej. Kur jeni duke parë televizor pra për ata që cilët e kanë këtë problem, dhe mbani këmbën, duhet ta mbani këmbën lart duke vendosur një astëk poshtë saj, thotë. Kolona ka disa kurbatura. Në momentin që ne shtrihemi, pjesa e fundit shpinës formon një pjesë harku. Po. Kështu që në momentin që ti ngre pak nivelin e gjunjëve dhe fut një astëk apo pjesa e kolonës sheshohet edhe rri shumë më komode. Është një mënyrë relaksimi shumë mirë, madje do e këshilloj gjithkujt para se të flej gjumë të rri 20-25 minuta në tillë mënyrë që të flej mirë. Pra edhe një herë, domethënë të jemi një shtrirë dhe të vendosim një. Në momentin që ti sheshon pjesën e gjumë, nuk e ke atë hapësirë ndërmjet pjesës shpinës sepse bëhet sheshimi lordozës lumbare dhe ndihet një relaksim shumë i mirë. Okej. Pa për 20 minuta. Para se të zgjumë. Se më pas i flem gjumë nuk e dim se si. Kur keni dhimbje, qëndroni shtrirë thotë në një krevat të fortë. Kjo pjesa e krevatit fort të ndihmon sepse pjesa e kolonës arrin në mënyrë të durë, nëse fundoset e shumë e butë, nuk gjen përshtatshmërinë, mendon se e mirë, por mund të jesh gabim, por edhe qëndrimi i shtrirë nuk është gjithmonë zgjidhje. Okej. Kështu që do të njëjë që të them shumë shpina kur i shtrirë për artikull. Është faza të cilat të kap me dhimbje dhe momentet duhet rishëm, është pjesa antiinflamatorëve, është pjesa një sepse ato dhimbjet mund të jetë si pasojë një muskulaturë, një spazme muskulare, në tillë mënyrë mund të përdorim të ngrohtën, ndryshe më parë që tham të ftohtën, një dush me ujë të ngrohtë mund të liroj pjesën e spazme muskulare dhe ndihesh mirë, po një qëndrim i gjatë shtrirë askujt nuk i bën mirë. E kuptoj. Unë besoj, ka prap, po nuk kemi më kohë. Që doktor, faleminderit shumë që ishe sot në program. Faleminderit shumë për këshillat. Kënaqësi. Shumë faleminderit juve. Shpresoj ta kemi bërë këtë bisedë për gjithë shikuesit që janë vënë aty. Kemi arritur sa më pranë. Eksakt, ky është qëllimi në fund të fundit. Faleminderit edhe një herë dhe sukses edhe për tuaj. Do ta mbyllim programin Suada me një gjë vërtet shumë të bukur. Po, m'pëlqeu edhe mua. Shumë interesante. Tani është Aida, sa më duhet ta lexoj emrin, se është shumë i bukur. Vajza është 14 vjeçë nga Tirana, e cila çdo gjë që ajo sheh e kthen në art. Ajo pikturon kudo, ka eksperimentuar në piktura, në mure, portrete, por edhe në veshje të ndryshme. Është një material shumë i bukur që do frymëzoheni. Dhe me këtë material mbyllim programin për ditën e sotme. Takojmë nesër. Ciao. Ciao. We'll be right back.